Përshëndetje nxënës, jam unë Jeta Sapojani, mësimdhënëse e biologjisë. Sot nga biologjia krahasuese 6 do të bëj një përsëritje në lidhje me kapitullin ndikimi i njeriu në natyrë dhe në mjedisin jetësor. Fillimisht do të bëj një përsëritje, pastaj do të zhvilloj një quiz së bashku. I lutem paraprakisht të marrni përpara vetes fletore të punës të klasës së 6. Mësimi i parë, si kemi ndryshuar mjedisin jetësor? Atëherë parashtrojmë pyetjen. Shpjega, kur filloi ndikimi njeriut në mjedisin jetësor? Atar përgjigja për këtë është, në fillim, ndikimi njeriut në natyrë ishte pasiv, por para 10.000 vitesh, kur njeriu zbulon përdorimin e mjeteve të punës, fillon periudha e ndërhyrjes aktive në mjedisin jetësor. Pyetja e dytë, arsyta, pse erdhi deri te ndryshimi apo zvoglimi si përfaqeve të ekosistemeve natyrora? Atar përgjigja për këtë. Me rritjen e popullsisë, urret nevoja për sasi më të madhe të ushqimit të hapësirës. Kështu është rritur edhe domosdoshmëria e shëndrimit të pyjeve, livadheve, moçaleve natyrore në sipërfaqe të punuara për ndërtimin e qyteteve, rrugëve e të tjera. Pyetja radhës. Numra, cilët janë shkaktarët që rrezikojnë mjedisin jetësor? Atëherë shkaktarët natyror, si uraganet, termetet, vulkanet, rufeja e të tjera, gjithashtu dhe aktivitetet njerëzore që dëmtojnë mjedisin, janë mbishfrytëzimi i burimeve natyrore, urbanizmi, ndotja që vjen nga buqësia, industria, mjedisëria e të tjera. Vlerësa, cila është rëndësia e përdorimit të burimeve natyrore të ripërtretshme? Atëherë, burimet natyrore të ripërtretshme kanë aftësi të ripërtrihen në një kohë relativisht të shkurtër dhe nga to nuk lirohen dotës si kur përdorim energji të pari përtretshme si thëngjili, nafta, gazi natyror të cilat nuk rikrijohen. Në vazhdem, do të kemi pyetjet për cilat janë faktorët e shkatrimit të pyjeve. Pyetja e parë, numra faktorët stresues të pyjeve. Atëherë, faktore stresues natyror të pyjeve janë era, ngrirja, temperaturat e larta, mungesa ujit, dëmtueset si që janë insektet këpurdat, po gjithashtu dhe streset e shkaktuar nga njeriu si shpyllëzimet, të cilat janë bërë për hapjen e vendbanimeve tokave buqësore, ndotja ajrit apo shio acidek. Pyetja radhës, trego rrugën si formohen shirat e thatë apo shirat acidek. Kohë të fundit, njeriu po ndikon në rritjen e ndotjes përmes rritjes së qarkullimit rrugor, termocentraleve, objekteve industriale të ndryshme dhe anvicerisë. Nga djegja e thëngjillit dhe naftës lirohen ndotës si dioksidi i sulfurit dhe oksidi i azotit, të cilat në ajër bashkohen me pikat e ujit dhe krijojnë të ashtu quajturin shiu acidik apo shiu i thartë. Pyetja radhës, vlerësa, cili është ndikimi i njeriu cili është ndikimi i shiut acidik në mjedisin jetësor. Shiu acidik dëmton gjethet, rrënjët e bimëve, dëmton pyjet, ndërtesat dhe monumentet e ndryshme. Njerëzit, gjithashtu janë të rrezikuar kur pin ujin e lumenjeve dhe liçenëve, apo ushqehen me bimë dhe shtazë që janë prekur nga shiu acidik. Në vazhdim, pyetjet nga pjesa ndotja e ajrit. Përshkruaj çfarë përmban ajri i ndotur. Ajri ndotur përmban lëndë të gazta dhe thërmia të dëmshme për qenjet e gjalla. Nga lëndët e gazta që ndotin ajrin janë monoksidi i karbonit, oksidet e azotit, dioksidi i sulfurit dhe sulfuri i hidrogenuar, e të tjera. Trego nga cila veprimtari lirohen ndotësit e ajrit në Kosovë. Si ndotësit më të njohur në vendin tonë, janë termocentralet e kastriotet në të cilat përdorë thëngjili linet si lëndjekse të cilat emetojnë apo lirojnë gazrat të dëmshëm dhe pluhur. Gjithashtu burimi ndotjes së ajrit janë edhe numri i madh i automjeteve të vjetra. Pyetja radhës, vlerësa, cilat janë pasojat e ajrit të ndotur në shëndetin tonë? Ndikimi i ajrit të ndotur në shëndetin tonë përcillet nga ftohjet, kolitët, shkarjet e hundës e të tjera. Nëse ekspozohemi gjatë në ajër të ndotur, mund të na
shkaktohen sëmundje kronike, sidomos në sistemin e frymëmarrjes, por edhe sëmundje kancerogjene. Ndotja e ujit. Pyetja e parë, trego si ndoten ujrat në Kosovë. Si në shumë vende të botës, edhe në Kosovë, ende bëhet hedhja e ujrave të zeza nga industrit, anvisërit, hedhja mbeturinave të forta, veç mas atyre plastike në lumen e në liçene. Vlerësa, cilat janë pasojat e ujit të ndotur për shëndetin tonë. Ujrat e ndotur janë shkaktar të sëmundjeve të ndryshme të njerëzit, për shembull sëmundje të lëkure, sëmundje të organeve të tretjes, e kështu me radhë. Gjyka, si mund të evitohet ndotja e ujit? Për të ndaluar hedhjen e ujrave të zeza nga industrit dhe anvisërit në lumen, liçene dhe në dete, duhet të ndërtohen fabrika për pastrimin e atyre ujrave dhe të funksionoj ligji për mbrojtjen e ujrave nga ndotja dhe ligji për mbeturina. Ndotja e tokës. Trego çfarë ndikimi kanë plehrat kimike në ndotjen e tokës. Plehrimi i tepruar i plehrave kimike apo mbi plehrimi shkakton ndotjen e tokave të punueshme. Këta ndotës nga dheu përcillen përmes zinxhirëve të ushqimit, gabimeve dhe shtaza deri te trujeza tona. Arsyto shprehjen: helmet që i kemi hudhur në sipërfaqet të tokës, po i konsumojmë vetë. Atëherë, nga toka ndotur, ndoten edhe ujrat nëntokësor dhe përmes tyre ndotësit mund të bartën në puset nga të cilat furnizojme me ujë për pije dhe kështu mund të helmoheme. Prandaj helmet që kemi hudhur në sipërfaqet të tokës, po i konsumojmë vetë të cilat janë shkaktar të helmimeve, smundjeve të ndryshme të cilat mund të përfundojnë edhe me vdekje. Trego disa nga shkaktare që po shkatrojnë tokën sat. Atëherë, në vendin tonë, përveç nga ndotja, toka po shkatrohet edhe nga ndërtimet e vendbanimeve, shpesh të paplanifikuara si duhet, rrugëve, fabrikave, pumpave të karburanteve, miheve sipërfaqore të thëngjillit e kështu me radhë. Në vazhdim, pyetjet për ndotjet e tjera të mjediset. Cilat janë ndotjet që po konsiderohen ndotje të shekullit 20? Në ndotjet e shekullit 20 janë ndotja termale dhe ndotja që vjen nga zhurma. Trego çfarë ndikimi ka zhurma mbi shëndetin tonë. Zhurma, e cila vjen nga trafiku, nga objektet industriale, muzika e lartë, mund të shkaktojë probleme të shumta si stres, zvoglim të dëgjimit e probleme të tjera shëndetësore. Arsyto, si po krijohet ndotja termale? Ndotja termale vjen nga lirimi i madh i nxehtësisë në mjedise për një kohë të gjatë, e cila lirohet nga fabrikat e ndryshme, shpyllëzime kështu me radhë. Këto po ndikojnë shumë në ngritjen e temperaturave dhe në çanjet e gjalla. Në vazhdim, pra kemi kuizën, mirë po para se të filloj kuizën, marr para vetës fletore pune, faqet 83 dhe një lap sepse do të plotësojmë njërën nga detyrat së bashku për të kontrolluar njohurit nga kjo temë. Pyetja e parë, kur ka filluar njeriu dëmtimin e natyrës? Përgjigja e parë, para 200.000 vitesh, përgjigja në B, para se të zbuloj mjetet e punës, në C, para 10.000 vjetësh, kur zbuloj mjetet e punës, dhe me zbulimin e teknologjisë. Me zbulimin e teknologjisë pra është shumë vonë, kështu që eliminohet kjo pyetje. Dhe të tjera, para se të zbuloj mjetet e punës, ndikimi njeriut ka qenë shumë pasiv, kështu që përgjigja e sakt është në C. E provoj, atër, kjo përgjigje është e sakt. Cilat nga këta shkaktar nuk rezikoj mjedisin jetësor? Energjia solare, tërmeti, urbanizme, uraganet. Dër këto, pra përshuojmë që është energjia solare, përgjigje e sakt, sepse është burim i energjisë të ripërtreqme, e cila nuk dëmton gazet, nuk liron pra gazën dotë, se gjatë shpërzimit të saj. E provoj me është përgjigje e sakt. Atëherë është e sakt. Pyetja e radhës, identifiko cilin nga burimet e mëposhtme nuk është burim i ripërtrishëm i energjisë. Biomasa, energjia e erës, gazi natyror, energjia ujit. Ndërto përgjigje, duke analizuar, disa prej tyre pra janë burime të ripërtrishme të energjisë. Mirë po ai që është burimi pa ripërtrishëm i energjisë, është gazi natyror, i cili nuk mund të rishfrytëzohet apo rikrijohet dhe me ndjekjen e tij lirohet sasia e madhe e ndotjes. Pyetja e katërt, identifiko
cilin nga drurët në foto është i shëndosh. Duke u bazuar në mësimin që kemi mësuar më parë, i analizojmë fotot. Po e provojmë përgjigjen në ndë. Po e shohim që është mjaft i shëndosh, mirë po të shohim a është përgjigja e saktë. Atar, kjo është përgjigja gabuar, sepse drurët e shëndosh i kanë gjethet me ngjyrë të gjelbërt në të arët, kështu edhe kurorat e tyre janë më të errëta, ndërsa tek ata që kanë filluar të sëmurën, kurorat janë me ngjyrë më të gjelur. Nëse nuk intervenohet për largimin e shkaktarëve që dëmtojnë drurët, gjethet ju bien dhe drurët mbeten të zhveshur. Prandaj vdekja është e paevitueshme. Prandaj provojmë përsëri dhe shohim cilla është me kuror më të errët. Atar që shohim se fotografia tek C-ja është e sakt. Cila nga bohimet e më poshtme është e pasakt? Nga djegja e thëngjillit dhe e naftës, lirohet dioksidi i sulfurit dhe oksidet e azotit të cilat në ajer bashkohen me pikat e ujit dhe krijojnë shijon acidik. Pra kjo përgjigje është e sakt. Shiu acidik dëmton ndërtesat, infrastrukturën, monumentet e ndryshme. Kjo përgjigje gjithashtu është e sakt. C-ja, shiu acidik dëmton gjethet dhe rënjet e bimëve, nga shiu acidik helmone dhe organizmat e tjerë të tokës. Gjithashtu, kjo përgjigje është e sakt. Dhe përgjigja në ndë, shiu acidik ndihmon që toka të bën pjellore, pra ndihmon buqësin për të ashtuar prëdhëntarin. Pra kjo është përgjigja që po e kërkojmë përgjigja e pasakt. Ajri ndotur përmban lëndë të gazta dhe thërmia të dëmshme për qenjet e gjalla, cilat nga këto gaze nuk e ndot ajrin. Atar po shohim se përgjigjet e kemi oksidet e azotit, oksigjeni, dioksidi i sulfurit dhe monoksidi i karbonit. Ndër këto po shohim tre ndotës dhe njëri gaz që është oksigjeni i cili nuk e ndot ajrin. Pyetja e 7. Identifiko ndotësit më të mdhenj të ajrit që janë në Kosovë. Atër industria, djegja e pyjeve, termocentrale dhe zhurma. Duke u bazuar që industria nuk është zhvilluar në shumë dhe djegja e pyjeve nuk ka shumë në vendin tonë, po ashtu zhurmë e cila shkaktohet nga ndërtimet, industria është në një mas të madhe, mirë po jo atë shumë sa termocentralet. Si ndosit pra më të mdhej në vendin tonë janë termocentralet e Kastriotit, në të cilat përdorët të ngjillin linet si lëndjekse, të cilat emitojnë gazrat të dëmshme dhe pluhur. Pra përgjigja e saktë është C-ja termocentralet. Cili nga këta faktor ndikon në ngrohjen termale? Muzika e lartë, shumimi i algave si pasojë ndotjes së ujit, bazenet e ngrohta dhe saunet, se dhe ndotja ajrit. Duke analizuar këto, shohim se muzika e lartë nuk ndikon në ngrohjen termale, po ashtu edhe shumimi i algave si pasojë ndotjes nuk ka ndonjë rol. Edhe bazinet e ngrota dhe saunat, nëse janë të ngrota, ato janë ndikojnë minimalisht në ngrojën termale. E vetme që ka rol direkt, është ndotja e ajrit. Cilat nga këto veprimtari nuk ndikojnë në ndotjen e tokës? Ndërtimet e larta, buqësia tradicionale, pompat e karburanteve dhe pesticidet. Atër prej këtyre opsioneve, përgjigja e saktë është buqësia tradicionale. Pse? Sepse nuk përdorin kimikate të mëdha dhe të dëmshme të cilat dëmtojnë dhe ndotin tokën. Në vazhdim, pra si që ceka dhe në fillim, duhet të hapur fletore pune, faqe 83 për të plotësuar detyrën. Atëherë, përgjigjet me të gjelbërt janë të sakta, kurse përgjigjet me të kuqe ose pëmbe janë të pasakta. Pyetja e parë, nga lëndët e gazta që ndotin ajrin janë monoksidi i karbonit, oksidet e azotit, dioksidi i sulfurit dhe sulfuri i hidrogenuar. Cila për këtyre është e sakt apo e pasakt? Atëherë përgjigja është po, e vërtetojnë. Atëherë është me të gjelbër, prandaj është e sakt. Nga ndotësit e ndryshëm dhe lagështia ajrit gjatë dimrit në krye qytetin tonë, dhe në rrethin shpesh krijohet sasi e madhe e smogut. A krijohet tek ne smogu? Natyrisht që shpesh herë krijohet smogu. Atëherë përgjigja është e sakt, po. Nëse qëndrojmë gjatë në ajër të ndotur, mund të na shkaktojnë sëmundje kronike, sidomos në sistemin e frymëmarrjes, por edhe sëmundje kancerogjene. Çfarë mendoni për këtë? Është e sakt
apo e pa sakt? Atëherë përgjigja është sakt. Në Kosovë nuk ka ndotje të lumenjve dhe liçeneve nga ujrat e zeza dhe nga hudhja mbeturinave të forta dhe atyre plastike. A është kjo përgjigje sakt? Apo e pa sakt? E provojmë po. Do me thënë është pa sakt. Jo, sepse në Kosovë ka ndotje të lumenjive dhe liçeneve nga ujrat e zeza. Pyetja e radhës. Në ujrat të ndotur, për shkak të mungesës së oksigjenit, shumica e bimëve dhe shtazëve vdesen, barazhpesha ekologjike humbet. Kjo përgjigje është sakt, pra po. Për të ndaluar hedhjen e ujrave nga industri dhe anvisërit në lumen, liçene dhe dete, mjafton edukat ekologjike. Pra edukata duhet të mjaftoj. E provojmë? Jo, pra nuk mjafton, pasi që duhet ndërmarë edhe veprimet të tjera për mbrojtjen e mjedisit tonë, jo vetëm edukat. Përdorimet e pruar me pjera kimik mbi pleherime shkak të ndotje në tokave të punueshme. A është e sakt, apo e pa sakt? Atëherë, përgjigja është e sakt, po. Masat elementare për mbrojtjen e tokës nga ndotja dhe shkatrimi janë përdorimi i kontrolluar i pesticideve dhe plerave kimike dhe zvatimi për, i ligjit për tokën. Kjo përgjigje pra është e sakt. Ndotja termale shkakton ndryshime klimatike dhe zhdukjen e llojeve të ndryshme të bimeve dhe të kafshëve. Si mund të ndikojnë ndotja termale tek shtazët dhe tek bimet? Natyrisht, për mes rritjes të temperaturave, ndryshojnë edhe kushtet dhe mjedisi jetësori bimëve dhe i shtazëve. Prandaj, kjo përgjigje është e sakt. Detyrë shtëpia do të realizoni një tabel të tillë, ku do të bëni në njërën anë të kolonës shkaktarët, pasojat dhe masat, për ndotjen e ajrit, ndotjen e ujit, ndotjen e tokës dhe ndotjen termale. Faleminderit për vëmendjen, shihemi në njësinë e ardhshme. Suksese në mësim.